Në prezantimin e raportit të zgjedhjeve lokale të 14 majit për Bashkinë e Elbasanit, kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë dhe nënkryetari i Partisë Demokratike të Rithemelimit Luciano Boçi deklaroi se ndaj tij ishte përgatitur një skenar identik si arrestimi i Fredi Belerit në Himar. Boçi akuzoi prokurorin se me urdhër të Partisë Socialiste nisi ndaj tij dhe bashkëpunëtorëve përgjime ambientale me dy pajisje moderne, por në fund skenari u dështoi. Pajisjet husollën për survejuar, për të përgjuar pikërisht kandidatin e opozitës, shtabin elektoral ti, bashkëpunëtorët e ti politik dhe kjo është bërë që nga prilli në mënyrë sistematike. Me qëllim që të realizoni në një skenar të mundshëm, si pas mëndjes tyre, skenarin e Himarës apo në një skenar tjetër, në Elbasan gjë që nuk patën fatin dhe për të justifikuar gjithë këtë veprimtari, dolën dhe në mënyrë bombastike deklaruan arrestimin dhe i transferuan madje me autobus në Tiranë. Kjo është e vërteta. Drejtuesi politik për Elbasanin dhe sekretari përgjithshëm i Rithemelimit Flamur Noka deklaroi se në Elbasan janë hedhur miliona nga socialistët për të fituar zgjedhjet, ndërsa për humbjen akuzoi dhe operatorët në qendrat e votimit. Administrata u vënë në funksion të blerjes së votës. Ishte parimi që çdo gjë që nuk blihet me para, do të blihet me shumë para, ai që dominoi gjatë gjithë fushatës, fushatën elektorale të kandidatit të pushtetit në Elbasan. Kryetari i Degës së Elbasanit Bledi Himçi foli për shkeljet e kryebashkiakut Gledian Llatja, ndërsa dyshoi dhe për një pakt të Rama Basha në këtë bashki. Kërkesat e përsërita të përfaqësuesve të koalicionit Bashkëfitojmë për ndalimin e kësaj praktike të paligjshme nga komisionerët e PS-s janë përgjigjur me fyerje dhe kërcënime. Komisionerët në disbalancë që kanë qenë 6-1, këtu do të fusim edhe paktin Rama Basha. Faktet e mësipërme vërtetojnë plotësisht nga videot e kamerave të sigurisë brenda qendrave të votimit. Elbasani ishte bashkia e tretë ku implementua votimi dhe numërimi elektronik, të cilën koalicioni Bashkëfitojmë humbi me 8000 vota më pak se Partia Socialiste.